Përshëndetje, unë jam Semira Latifi, jam 22 vjeqare, vinë nga Podujeva. Studioj në Fakultetin e Arteve, dega këtërim vitin e tretë. Me muzikë kam pas dëshirë të merëm prej se kam fillu edhe me folë, njësoj si që kam pasur dëshirë edhe me valzim, edhe me aktërim me atë që tani po mirëm. Kam marë pjesë në disa koncerte, apo diçka kur kam qenë ma e vogël, kam këndu pak, kam valzu më shumë, 4 vite, po tani kam pas dëshirë që të marë pjesë në diçka ka serioze si që është The Voice of Albania. Për audicionin e The Voice of Albania nuk e kam ditur unë, ka lajmëru profesori i aktrimit, aktori i madh Luan Joha. Më ka thirë në telefon dhe më ka thonë gjithë qyfti duesh me shku, pasi që e ka ditaj qëfar zani kam edhe që jam e mirë për këtë fush. Në momentin që ata kthehen ose nuk kthehen, qëfar ndodh me marrëdhënien tënde me muzikën? Njësoj. Nëse kthehen është më mirë, po edhe nëse nuk kthehen, unë e di që unë ditë këndër. Qëfar simbolizon muzika për ty? Është gjithë shka, është fuqi që kam brenda. Kur këndoj mirë, di që jam shumë e fuqishme brenda. Emocione kam, po shpresoj që janë emocionet mira, që nuk do të mbojnë të dështoj sonte. Give me fever when you kiss me, fever when you hold me tight, fever in the morning, fever all through the night. Moonlight up night. I love you. Presi, so baby, you do it right. Give me fever in the morning, fever all through the night, yeah, fever in the evening, fever all through the night. Captain Smith and Pocahontas had a very mad affair. When her daddy tried to kill him, she said, "Sadie, oh, don't you dare." He gives me fever in the morning, fever all through the night, fever in the evening, fever all through the night. Such a lovely way to burn, such a lovely way to burn, such a lovely way to burn, oh, such a lovely way. Si t'ju e në të dashur? Semira. Semira? Semira. Dhe nga vjen? Nga Podujeva. Oh. Semira. Këtu sigurisht që është vëndi për të bërë 2-3 komente, të vogla. Sigurisht që e kemi sjaruar dhe njerë këtë quet The Voice of Albania, ne jemi në kërkim të vokalit me ato kriteret tona, por ndërko, ne jemi në kërkim vetë një vokali që mund të punohet, apo jo, mund të punohet bitë. Kështu që, pavarësisht disa defekteve të vogla që ti kishën këngë, mua më pëlqen ngjyra jote, më pëlqen pak ajo qerrja jote që vjen naturalisht. Dhe është një vokal që në stilin tim që unë e preferoj, që është blues, rock, jazz pak, unë them që mund punojmë goxha mirë, dukesh dhe që ke shije për atë lloj muzike, kështu që besoj në atë stil, ne mund punojmë dhe pastaj sigurisht që do shikojmë se sa larg do shkosh, por mirë se vjen ekipin tim. Faleminderit shumë. Bravo, shumë mirë. Shumë faleminderit.